24 vjeçari Ernest Shyti, personi që dyshohet se ka qëlluar për vdekje biznesmenin Behar Sofisë, rezulton se ka vëzhguar me detaje të paktën një muaj të gjitha lëvizjet e 66 vjeçarit. Ndërsa Skënder Vathi, I cili konsiderohet si organizatori I këtij krimi të rënd, e kishte shoqëruar disa herë Ernest Shytin me qëllim që ta njihte nga afër viktimën. Sipas policisë dhe prokurorisë, të gjithë telefonat që mbanin personat e dyshuar logohen në të njëjtin vend. Ndërkohë që përveç faktit që Skënder Vathi dhe Leonard Xhixha e kishin shoqëruar me automjetin e tyre të dyshuarin Ernest Shyti që ta njihte viktimën, edhe vetë ata kanë vëzhguar lëvizjet e Sofisë. Një ditë përpara se Behar Sofisë të ekzekutohej, në një kamerë sigurie shfaqet organizatori Skënder Vathi, I cili qëndron në një tavolinë larg disa metra nga Behar Sofisë, I cili sapo kishte kaluar COVID-19 dhe kishte filluar të lëvizte. Në dëshminë e tij, Ernest Shyti jep detaje para hetuesve për njerëzit që kishin organizuar krimin dhe e kishin rekrutuar për të kryer vrasjen. Madje thekson se Skënder Vathi fillimisht kishte kërkuar që krimin ta kryente Giuliano Visha, por ky I fundit nuk ka pranuar sepse e kishte vëzhguar për një kohë të gjatë viktimën dhe kishte dyshime se 66 vjeçari Behar Sofisë mund ta njihte dhe identifikonte atë dhe në këtë mënyrë mund t'i shmangej e kështu të mos realizohej plani. Autori dyshuar I vrasjes ka rëfyer se me Giuliano Vishën njiheshin prej shumë vitesh, pasi janë nga e njëjta zonë dhe janë miq të ngushtë. Një muaj para se të ndodhte ngjarja, I tregoi se Giuliano Visha I kërkoi të takoheshin dhe I premtoi afro 50.000 euro me qëllim që të vriste biznesmenin. Pasi pranoi të kryente vrasjen, Visha I solli pistoletën dhe foton e personit që duhej të ekzekutonte, të cilit Ernest Shyti nuk ja dinte emrin, por I than se duhet të thërriste me një novë që ata I dhan. 24 vjeçari tregoi gjatë dëshmisë se nuk kishte prekur asnjëherë armë me dorë ndaj së bashku me Giuliano Vishën, shkua në zonën e Korabës, nga ku edhe janë me origjinë dhe bën disa herë qitje. Ai tha se e kanë ruajtur për afër një muaj viktimën dhe të gjitha lëvizjet e tij. Leonard Xhixha, të cilin e njohu përmes Giuliano Vishës, ishte caktuar që të ruante lëvizjet e viktimës dhe në momentin që Behar Sofisë do dilte nga shtëpia, do njoftonte Ernest Shytin. Ky I fundit u shpreh se ka lëvizur për ditë të tëra me radhë me pistoletën në xhep me qëllim që të ekzekutonte 66 vjeçarin. Me Leonard Xhixhën komunikonte me anë të një celulari që ja kishte dhënë Skënder Vathi. Ditën e ngjarjes ai doli nga banesa e tij që ndodhet midis rrugës Bardhyl dhe zonës së Bryllit me një biçikletë që e kishte vjedhur dhe u nis drejt vendit ku ishte vendosur të ekzekutohej Behar Sofisë. Në momentin kur Leonari I dërgoi mesazh se personi që duhej të vriste sapo kishte dalë nga banesa, ai u afrua dhe I qelloi. 24 vjeçari rrëfeu se plumbi I parë nuk shkrepi dhe më pas ka qelluar edhe dy herë të tjera. Pasi qëlloi me armë për vdekje, biznesmeni është larguar me nxitim me biçikletën që kishte vjedhur. Ai shkoi afër kodrave të liçenit dhe ka lënë aty rrobat e më pas është larguar në drejtim të Korabës, ku edhe ka qëndruar. Atje ka marrë një taksi të nesërmen pas ngjarjes dhe është nisur në drejtim të malit të zi, ku punonte si punëtor krahu. Në momentin e arrestimit ai po shtronte pllaka në një aeroport në shtetin fqinjë.